15 emrat, pra ju jeni në mesin e këtyre 15 emrave të cilat sapo përmenda. Si ndiheni? Tani si me ju, zonja Duka? Ndihem e vlerësuar. Sepse kemi pas një sukses në fushën e volejbollit, kombëtare, ndërkombëtare, me Dinamon dhe me ekipin kombëtar. Sepse, si që dini, unë kam qenë shytere kërësor ekipit kombëtar dhe Dinamos, me të gjitha, edhe Mimoza Ibrahimi, pasuesja kërësore, dhe kemi arritur nivelin më të lartë në Europë, për sportet me dorë, kemi shkuar 3 herë në kupën e kampioneve, në ekipin kombëtar, në vënd të dytë në Balkan, në vënd të parë në Mezve, dhe shumë e shumë të tjera. E prisnit? E prisnit që do merë një pension të posaçëm të kësaj natyre dhe nga e morët informacionit? Kush u lajmëroi? Nga kush e morët telefonatën që përfitoni? Pa tjetër që e prisja. E prisja sepse dokumentat dhe kriteret ishin për të marë pensioni. Pra ju keni aplikuar? Pa tjetër, sepse këto kanë një kriter për rezultatet të larta kombëtare dhe ndërkombëtare. Dhe, i kisha futur dokumentat dhe prisja e dhja që në vjetor firmoseshit nga kryeministri. Dhe më erë një telefonat para një jave që është miratuar. Pa të dyshim që e më ndjeva shumë e vlerësuar për gjithë çfarë kishim dhënë, unë dhe vajzat të gjitha, ne meritonim një gjashe, unë me ndimim, sepse nuk kemi luajtur e latase në Moza Ibrahimi, Lurzime Duka, Agi Babuli, Silva Tudiu, e shumë gocat tjera.